Jemi të brengosur, jemi të kujdesshëm, mirë po nuk friksohemi. E dim që i kanë 42 baza ushtarake rrotull kufirit me Kosovën, që është kufiri më i gjatë, nëse nuk gaboj është 178 kilometra, kufirin më të gjatë e kemi me Serbinë, dhe rrotulli kanë 42 baza ushtarake ofenzive. Por, pavarësisht që të gjithë kësaj, ndonë se ne nuk jemi në NATO, NATO-ja është tek ne, unë besoj që edhe territori, edhe shteti, edhe qytetarët janë të sigurt. Ndërkaq, Serbia më duket se ndodhet në një lloj paniku, kur po e vren që nuk mund të qëndrojë në 3-4 ulse njëkohësisht më, ajo po përpiqet që të forcohet për vete, sepse ndoshta mund të ngelet e vetmuar. Pra, armatosja e vazhdueshme e Serbisë nuk është e parrezikshme për rajonin dhe për Republikën e Kosovës. Mirë po në anën tjetër është shprehje e frikës së tyre se mund të ngelen të vetmuar atëherë kur po duket që nuk do të mund të qëndrojnë në disa karrige siç janë mësuar.